e bashkoj votën time dhe juftoj të nderuar koleg që ne të votojmë këtë raport të komisionit të ligjeve që propozoi kolega Busha, që ti propozon kuvendit të Shqipërisë miratimin e këtij raporti duke propozuar ngritjen e një komisioni hetimor parlamentar si pas parashikime të neni 112.2 të regulores kuvendit, për të jetuar të gjitha këto shkelje të natyres kushtetuse në përmjet një komisioni hetimor të kuvendit Shqipërisë.